Sigale Unica Group Austria, shoqëri sigurimi me qendër në Tiranë, njofton për një vend vakanci, specialisti marrjes në sigurim Dega Pogradec. Kriteret që aplikantit duhet të plotësojë janë: të ketë mbaruar arsimin e lartë, të ketë 2 vjet eksperiencë pune, njohuri shumë të mira kompjuterike në programet e paketës Microsoft Office Internet, njohuri shumë të mira të gjuhës angleze të shkruar dhe të folur, të ketë aftësi shumë të mira organizuese dhe komunikuese. Të interesuarit brenda datës 22/8/2016 të dorëzojnë letër njoftimi, CV me fotografi dhe 2 referenca në Departamentin Legal dhe Burimeve Njerëzore të Shoqërisë Sigal Unica Group Austria SHA, me adresë Qendra e Biznesit Sigal, Bulevardi Zogu i Parë numër 1 Tiranë, ose në adresën zyrtare të emailit info@sigal.com.al. Për çdo informacion mund të kontaktoni në numrin e telefonit 04 22 333 08.